Me gjithë se ende nuk ka datë për mbajtjen e zjedjeve, Albin Kurti e thotë se dinë rezultatin e tyre. A i ka thënë se për dalim nga e kaluara, ta një rezultati dihet para se të mbahen zjedjet. E si rrug për të shkuar deri të zjedjet, a i ka përmendur emocionin që subjekti që a i drejton, ka iniciuar që nga gushti i këti viti. Për këtë, a i ka kërkuar në nëshkrimet e deputetve të partiz demokratike të Kosovës. U dëshmua që kur lëvizja vetë në qeverisje, për dëkëja bëhet opozitë po kur është dikush tjetër në qeverisje, PDK-ja është po në qeverisje. Dhe për këtë arsye nuk po mblidhen në nënshkrimet të votat e nevojshme për mosion e mosbesimit. Nërka që vetëm si dëshirë, por edhe si nëvoj të popullit, e ka cilësuar kurti bashkëpunimin e partisë të ti me Vjosa Osmanën. Forma, mënyra, Momenti i bashkëpunimit, unë mendoj si janë që shtetet e dorës e dytë, përmbajsisht bashkëpunimi pa tjetër se do të ndohë. Ndërku, Krye Parlamentarja Vjosa Osmani ka thënë se demokracia në Kosovë është rizikuar për atë qëko sa manipulohet vullneti qytetarve. Në shumë vendet të botës, përfacuës caktuar politik, ka në rritur që ta manipulojnë demokracinë, duke manipuluar kështu vullnetin e shumicës qytetare e til është zgjedhja e qeverive të pakicës, e cila shpërfil vulletin e shprehur qartë nga qytetarët, një skenar që fatke cështë tashmë është mirin njohur edhe në vendin tonë. Përmes një mocioni mosbesimi të ngritur nga Lidhja Demokratike e Kosovës, më 26 mars të këti viti ishte rëzuar qeveria kurte. Dërsa tani një levizja vetë vendosje, për një mocioni mosbesimi, synon të rëzoj qeverin e othequn nga Abdullah Hoti.